Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Teksa dhe pak ditë ndaj nga data 6 maj, finalja madhe shtëpisë më të famshme, banorët kanë nisur të bisedojnë për planet pas daljes nga shtëpia. Këtë herë ishte Luizi që rëfirmoi detajet se çfarë do të bëjë sapo të dalë nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Luizi tha se sapo të dalë do takoj Kjarën me të cilën do kaloj natën e parë pas daljes. Më pas do takoj dy gra në lagjen e tij, të cilat parashumuesh i kanë thënë atij se nëse futet do dalë fitues. Ai shtoi se pas kësaj do marr makinën dhe do niset direkt në Shkodër, ku do të vizitoj varrin e tatit. Më pas do takoj mamën e tij që po e pret në Shkodër dhe së bashku do të vinë në Tiranë. Luizi nuk t'la pa përmendur dhe planet për dasmën e tij me Kjarën. Ai madje po fliste edhe për ndarjen e tavolinave, duke i thënë Kristi se do e ulë ata me Armaldon, Evën, Hermionën, Gentin dhe Ronaldon në tavolinë. E padyshim, këngëtari nuk t'la pa përmendur dhe pushimit që ka fituar gjatë qëndrimit të tij në shtëpi. Në Korik tregoi se do të shkojnë në Antalya me Kjarën, ndërsa në tetor ata do të shkojnë në Maldive.